Nuk u ndërtua për bukuri, as për admirim. Shumë përpara se të bëhej një simbol global, Muri i Madh i Kinës lindi nga një forcë e vetme e vazhdueshme, frika. Për shekuj me radhë, kufiri verior i Kinës mbeti i ekspozuar ndaj një lloji kërcënimi që nuk mund të parashikohej apo të kontrollohej lehtësisht. Përtej tokave të kultivuara dhe qyteteve të organizuara, shtriheshin stepa të gjera, territore të hapura të banuara nga grupe nomade, forca e të cilëve ishte lëvizshmëria. Këto grupe nuk mbështeteshin në vendbanime të përhershme apo në linja furnizimi të qëndrueshme. Ata lëviznin shpejt, shpesh duke përshkuar distanca të jashtëzakonshme brenda një dite. Godisnin me shpejtësi dhe zhdukeshin përpara se çdo reagim i organizuar të mund t'i arrinte. Për ata që jetonin përgjatë kufirit, kjo krijonte një ndjenjë të vazhdueshme pasigurie. Një fshat mund të jetonte në paqe për periudha të gjata, vetëm për t'u përballur papritur me shkatërrim. Zjarret ngriheshin, burimet zhdukeshin dhe të mbijetuarit mbeteshin me pak më shumë se pasiguri. Nuk ishte vetëm dëmi fizik që formësoi reagimin e perandorisë, por edhe pesha psikologjike e të mos diturit kurrë se kur do të vinte sulmi i radhës. Ky kontrast përcaktonte kufirin. Në jug ndodhej qëndrueshmëria, bujqësia, infrastruktura dhe një shoqëri e ndërtuar mbi vazhdimësinë. Në veri ndodhej lëvizja e rrjedhshme, e përshtatshme dhe rezistente ndaj kontrollit. Këto dy botë funksiononin mbi parime krejtësisht të ndryshme dhe me kalimin e kohës, presioni mes tyre u rrit. Përpjekjet e para për ta menaxhuar këtë tension ishin të fragmentuara. Sundimtarët rajonalë ndërtuan struktura të vogla mbrojtëse, duke përdorur materiale të disponueshme. Mure prej dheu të ngjeshur, barriera prej druri dhe fortesa të izoluara. Këto mbrojtje ndërtoheshin shpejt dhe shpesh braktiseshin po aq shpejt. Secila ishte një reagim ndaj një kërcënimi të menjëhershëm, jo pjesë e një strategjie të unifikuar. Një pikë kthese erdhi me ngritjen e një sundimtari të vendosur për të bashkuar jo vetëm territoret, por edhe sistemet. I njohur si perandori i parë i një Kine të bashkuar, ai synoi të standardizonte ligjet, monedhën dhe infrastrukturën në të gjithë perandorinë. Kur ai shikoi drejt veriut, pa jo një kufi të sigurt, por një vijë të copëzuar dhe të pambrojtur ndaj ndërhyrjeve të përsëritura. Përgjigja e tij nuk ishte braktisja e mbrojtjeve ekzistuese, por lidhja dhe transformimi i tyre. Ajo që dikur ishin mure të ndara, filloi të marrë një qëllim të ri. Krijimin e një vije të vazhdueshme mbrojtjeje. Kjo nuk ishte ndërtimi i një muri të vetëm nga zeroja, por fillimi i një procesi të gjatë bashkimi, zgjerimi dhe përforcimi. Që nga ai moment, muri u bë diçka më e madhe se shuma e pjesëve të tij. Ai filloi të shtrihej nëpër male, shkretëtira, lumenj dhe lugina, duke ndjekur konturet natyrore të tokës. Qëllimi nuk ishte vetëm të pengonte lëvizjen, por të përcaktonte një kufi, një vijë që mund të vëzhgohej, të mbrohej dhe të kontrollohej. Shkalla e kësaj përpjekje është e vështirë të kuptohet plotësisht. Kur merren parasysh të gjitha seksionet e njohura, gjatësia totale e sistemit të murit tejkalon 21.000 kilometra. Kjo përfshin jo vetëm murin kryesor, por edhe degëzime, barriera dytësore dhe elemente natyrore mbrojtëse të integruara në sistem. Edhe seksionet më të ruajtura mirë, të ndërtuara kryesisht gjatë dinastive të mëvonshme, shtrihen për mijëra kilometra më vete. Ndërtimi i këtij sistemi u shtri në më shumë se 2000 vjet. Ai filloi që në shekullin e 7 para erës sonë dhe vazhdoi deri në shekullin e 17 të erës sonë. Çdo epokë kontribuoi në zgjerimin e tij, duke përdorur materialet, teknikat dhe burimet e disponueshme në atë kohë. Muri nuk u ndërtua në një moment të vetëm, ai u formësua ndër breza. Numri i njerëzve të përfshirë pasqyron këtë përpjekje të gjatë. Në periudha të ndryshme, Qindra mijëra punëtorë punonin njëkohësisht. Në total, gjatë epokave të ndryshme, numri i atyre që kontribuuan ka të ngjarë të ketë arritur në miliona. Këta nuk ishin njerëz të tërhequr nga mundësitë, por nga detyrimi. Fermerët rekrutoheshin nga tokat e tyre, të burgosurit dërgoheshin si pjesë e dënimit. Dhe ushtarët caktoheshin si për punë fizike, ashtu edhe për mbrojtje. Mjediset në të cilat ata punonin ishin shpesh ekstreme. Ndërtimi zhvillohej në kreshta të pjerrëta malore, në shkretëtira të thata dhe në rajone me ndryshime të ashpra sezonale. Dimrat sillnin temperatura ngrirëse dhe dëborë, ndërsa verat ekspozonin punëtorët ndaj nxehtësisë së fortë. Në shumë zona nuk kishte rrugë apo vendbanime ekzistuese. Çdo gjë duhej të transportohej ose të krijohej nga e para. Metodat e përdorura ishin po aq kërkuese sa edhe terreni. Në periudha të hershme, muret ndërtoheshin nga dheu i ngjeshur, i shtresuar dhe i shtypur brenda kornizave prej druri për të krijuar barriera të forta. Kjo teknikë lejonte ndërtim relativisht të shpejtë duke përdorur materiale lokale, por kërkonte mirëmbajtje të vazhdueshme. Në periudhat e mëvonshme u përdorën materiale më të qëndrueshme. Blloqet e gurit nxirreshin nga guroret, përpunoheshin dhe transportoheshin në distanca të gjata. Tullat prodhoheshin në sasi të mëdha, shpesh pranë zonave të ndërtimit, duke përdorur furra të ndërtuara posaçërisht për këtë projekt. Këto materiale krijuan struktura më të forta dhe më të qëndrueshme, të afta për t'i rezistuar kushteve natyrore dhe përdorimit të vazhdueshëm. Transportimi i këtyre materialeve mbështetej pothuajse tërësisht në përpjekje njerëzore. Punëtorët mbanin gurë në përshtigje të ngushta, i ngrinin në shporta dhe i kalonin nga njëri te tjetri në linja të koordinuara. Në disa zona përdoreshin kafshë për ndihmë, por në shumë raste, terreni e bënte këtë të pamundur. Përparimi varej nga qëndrueshmëria, koordinimi dhe puna e pandërprerë. Kostoja njerëzore e kësaj përpjekje ishte e madhe. Kushtet e punës ishin të ashpra dhe burimet shpesh të kufizuara. Punëtorët përballeshin me lodhje ekstreme, ekspozim ndaj motit dhe mungesë ushqimi. Shumë nuk i mbijetonin këtyre kushteve. Edhe pse numrat e saktë janë të paqartë, burimet historike dhe vlerësimet sugjerojnë se numri i viktimave arriti në qindra mijëra gjatë shekujve. Për autoritetet sunduese megjithatë, muri përfaqësonte më shumë se mbrojtje. Ai ishte një deklaratë fuqie dhe kontrolli. Tregonte aftësinë e shtetit për të mobilizuar burime të mëdha, për të transformuar peisazhe dhe për të vendosur rend në rajone që për një kohë të gjatë i kishin rezistuar kontrollit. Muri shënonte një kufi, jo vetëm mes territoreve, por mes mënyrave të ndryshme të jetesës. Në këtë kuptim, Muri i Madh nuk ishte thjesht një reagim ndaj kërcënimeve të jashtme. Ishte një përpjekje për të ripërcaktuar marrëdhënien mes stabilitetit dhe lëvizjes. Mes asaj që mund të kontrollohej dhe asaj që nuk mund të kontrollohej. Ishte një vendim për të tërhequr një vijë nëpër peisazh dhe për ta forcuar atë, pavarësisht kostos. Ajo që mbetet sot është vetëm një pjesë e asaj që dikur ekzistonte. Shumë seksione janë gërryer, shembur ose janë zhdukur plotësisht. Megjithatë, edhe në gjendjen e tij të paplotë, muri përcjell një madhësi që është e vështirë të kuptohet plotësisht. Ai shtrihet përtej perceptimit të menjëhershëm, duke ndjekur tokën sikur të ishte pjesë e saj. Një strukturë e formuar jo vetëm nga guri dhe dheu, por nga koha dhe përpjekja njerëzore. Muri i Madh nuk ishte thjesht një barrierë. Për ta kuptuar plotësisht, ai duhet parë si një sistem, një strukturë që bashkonte mbrojtjen fizike me komunikimin, kontrollin dhe strategjinë. Përgjatë gjithë gjatësisë së tij, kulla vrojtimi vendoseshin në intervale të rregullta. Secila prej tyre funksiononte si një pikë e izoluar ushtarake. Brenda jetonin ushtarë, që kalonin muaj apo vite larg çdo gjëje tjetër. Roli i tyre nuk ishte vetëm të luftonin, por të vëzhgonin. Ata monitoronin fushat për çdo lëvizje, horizontin për shenja pluhuri dhe qiellin për kushte që mund të ndikonin në një sulm të mundshëm. Detyra e tyre kërkonte durim po aq sa forcë. Këto kulla nuk funksiononin të izoluara. Ato ishin të lidhura përmes një sistemi të organizuar sinjalizimi, i cili lejonte transmetimin e informacionit në distanca të mëdha brenda një kohe të shkurtër. Gjatë ditës përdorej tymi, ndërsa natën zjarri. Numri dhe modeli i sinjaleve përcillnin mesazhe të ndryshme, nga një vëzhgim i thjeshtë deri te një kërcënim i madh. Në këtë mënyrë, muri shndërrohej në një rrjet paralajmërimi të hershëm. Mesazhet mund të udhëtonin qindra kilometra brenda pak orësh, duke i dhënë kohë forcave të brendshme të përgatiteshin përpara se armiku të arrinte. Efektiviteti i këtij sistemi nuk varej vetëm nga madhësia e murit, por nga shpejtësia e komunikimit dhe koordinimi mes pikave të tij. Njëkohësisht, muri shërbente për të rregulluar lëvizjen. Portat e tij funksiononin si pika të kontrolluara, hyrje dhe dalje. Tregtia, migrimi dhe lëvizjet ushtarake mund të monitoroheshin dhe kufizoheshin. Mallrat taksoheshin dhe hyrja mund të lejohej ose ndalohej. Në këtë kuptim, muri nuk ishte vetëm mbrojtje ndaj sulmeve të jashtme, por edhe një instrument për menaxhimin e rendit të brendshëm. Megjithatë, pavarësisht madhësisë dhe kompleksitetit të tij, muri nuk ishte i pakalueshëm. Gjatë historisë, pushtimet vazhduan. Grupe të afta gjenin mënyra për ta anashkaluar ose dobësuar atë. Ata shfrytëzonin zona të dobëta, korruptonin komandantë ose përdornin kushte natyrore për të kaluar aty ku mbrojtja ishte më e ulët. Disa nga hyrjet më të rëndësishme në territorin kinez ndodhën pavarësisht ekzistencës së murit. Forcat nga veriu arritën jo vetëm të depërtonin, por në disa raste edhe të sundonin Kinën. Kjo tregoi kufizimet e murit. Ai mund të vononte dhe të vështirësonte sulmet, por nuk mund t'i ndalte ato plotësisht. Megjithatë, Kjo nuk do të thotë se ai dështoi. Muri nuk ishte ndërtuar për të garantuar siguri absolute. Forca e tij qëndronte në ndryshimin e kushteve të konfliktit. Ai detyronte sulmuesit të merrnin më shumë rreziqe, të përqendronin forcat në pika të caktuara dhe të përballeshin me një sistem reagimi më të organizuar. Ai reduktonte sulmet e vogla dhe krijonte një avantazh strategjik për mbrojtjen. Historia paraqet një paradoks të qartë. Në disa periudha, Kina u sundua nga dinasti që vinin nga të njëjtat rajone që muri ishte ndërtuar për t'i ndalur. Në vend që të bëhej i pavlefshëm, muri vazhdoi të përdorej. Ai u shndërrua nga një vijë mbrojtëse në një mjet kontrolli, duke ruajtur stabilitetin e shtetit pavarësisht se kush ishte në pushtet. Me shekujt, struktura e murit vazhdoi të evoluojë. Disa pjesë u lanë pas dore dhe u shkatërruan, ndërsa të tjera u rindërtuan me teknika më të avancuara. U përdorën tulla të pjekura, u ndërtuan sisteme kullimi për ujin dhe u krijuan korridore të brendshme, që lejonin lëvizje më të shpejtë të trupave. Në disa zona, muri u shndërrua në një korridor të fortifikuar që ndiqte relievin natyror, sikur të ishte pjesë e tij. Me kalimin e kohës, rreth murit u krijuan edhe mite dhe interpretime. Një nga më të përhapurat është ideja se muri i madh është i dukshëm nga hapësira me sy të lirë. Edhe pse kjo shpesh paraqitet si fakt, në realitet, muri përzihet me peisazhin përreth dhe është i vështirë për t'u dalluar pa pajisje të veçanta. Teori të tjera kanë lindur sidomos në kohët moderne. Disa sugjerojnë se muri mund të ketë origjinë nga civilizime të humbura ose alternative, duke vënë në dyshim ndërtimin e tij nga dinastitë e njohura historikisht. Këto ide përpiqen të japin një interpretim të ndryshëm të origjinës së tij. Megjithatë, provat arkeologjike dhe burimet historike tregojnë qartë një proces ndërtimi gradual. gjatë shumë dinastive. Ndryshimet në materiale, teknika dhe strukturë përgjatë seksioneve të ndryshme e mbështesin këtë përfundim. Ndërsa teoritë alternative mund të duken intriguese, Dokumentimi historik mbetet shpjegimi më i besueshëm. Përtej funksionit të tij fizik dhe ushtarak, muri mbart edhe një kuptim më të thellë. Ai përfaqëson një përpjekje për të vendosur rend mbi pasigurinë, për ta ndarë atë që mund të kontrollohet nga ajo që nuk mund të kontrollohet. Ai pasqyron mendësinë e një perandorie që kërkonte stabilitet dhe vazhdimësi përballë një bote të paparashikueshme. Në zona të tjera, muri është lënë në mëshirë të kohës. Gurët janë rrëzuar, kullat janë dëmtuar dhe natyra ka filluar ta rikthejë territorin. Këto pjesë tregojnë një realitet tjetër, jo forcën, por kalimin e kohës. Ky kontrast tregon transformimin e tij. Muri që dikur ishte një sistem mbrojtës jetik, sot është një monument historik. Funksioni i tij ka kaluar nga mbrojtja në kujtesë. Muri i Madh nuk ndaloi çdo luftë dhe nuk parandaloi çdo pushtim. Megjithatë, ai mbijetoi përtej sundimtarëve që e ndërtuan, përtej ushtrive që e përdorën dhe përtej konflikteve që e formësuan. Sot, ai qëndron si një dëshmi e asaj që u tentua, një përpjekje e jashtëzakonshme për të krijuar stabilitet në një botë të pasigurt. Ai përfaqëson vendimet e atyre që besuan se një strukturë e tillë ishte e nevojshme dhe përpjekjen e atyre që e ndërtuan atë. Për ata që ecin mbi të sot, muri mund të duket thjesht si gur dhe peisazh, por në çdo hap qëndron një histori e punës, kontrollit përshtatjes dhe mbijetesës. Ai nuk është vetëm një strukturë që shtrihet në hapësirë, por edhe një histori që shtrihet në kohë. Muri nuk mbron më një perandori, ajo që ai ruan sot është diçka më e qëndrueshme. Kujtesa e asaj se sa larg ishte e gatshme të shkonte ajo perandori për të mbrojtur veten. Vitet e zhurmshme 20 ishin një dekadë e shënuar nga bollëku, optimizmi dhe një besim i fortë se e ardhmja do të ishte më e ndritur se kurrë më parë. Pas përfundimit të Luftës së Parë Botërore, në vitin 1917, ekonomia globale përjetoi një përshpejtim të jashtëzakonshëm. Në qendër të kësaj rritje qëndronin Shtetet e Bashkuara, të cilat në atë periudhë prodhonin pothuajse gjysmën e gjithë prodhimit botëror. Midis viteve 1920 dhe 1929, Ekonomia amerikane u rrit me rreth 42 për qind, e nxitur nga prodhimi në masë, përdorimi i gjerë i energjisë elektrike dhe përparimet teknologjike që rritën ndjeshëm efikasitetin industrial. Ndërkohë, Mbretëria e Bashkuar dhe Franca rindërtuan ekonomitë e tyre dhe ruajtën perandoritë koloniale. Ndërsa Gjermania, pas krizave të rënda të pasluftës, filloi të shënonte rimëkëmbje ekonomike që nga viti 1923. Megjithatë, kjo periudhë e artë nuk zgjati. Në vitin 1929, rënia e tregjeve financiare shënoi fillimin e Depresionit të Madh. Një krizë ekonomike që tronditi themelet e ekonomisë botërore. Prodhimi industrial në SHBA ra me rreth 47 për qind dhe papunësia u rrit në 20 për qind, duke fshirë pothuajse të gjithë progresin e dekadës së mëparshme. Ekonomitë e mëdha të botës përjetuan tkurrje të thella në prodhim, të ardhura dhe punësim. Por në mënyrë të habitshme, një vend dukej se i shpëtoi këtij kolapsi global. I izoluar kryesisht nga sistemi bankar ndërkombëtar dhe tregtia globale dhe duke mos qenë i varur nga mekanizmat klasikë të kërkesës së tregut, Bashkimi Sovjetik jo vetëm që i mbijetoi depresionit të madh, por përjetoi rritje. Midis viteve 1929 dhe 1934, prodhimi industrial sovjetik u rrit me rreth 50 për qind, ndërkohë që papunësia mbahej praktikisht në zero. Ky kontrast i fortë me Perëndimin bëri që disa ekonomistë perëndimorë të shihnin me admirim modelin ekonomik sovjetik. Madje disa e konsideruan atë superior ndaj kapitalizmit. Brenda vetëm katër dekadash, Bashkimi Sovjetik u shndërrua nga një monarki bujqësore e varfër në një superfuqi globale. Mposhti fashizmin, dërgoi satelitin dhe njeriun e parë në orbitë dhe ndërtoi një arsenal ushtarak gjigant. Megjithatë, po aq shpejt sa u ngrit, ky sistem filloi të shembej, duke lënë pas pyetjen thelbësore. Si përfundoi një ekonomi kaq e fuqishme në rrënim? Për ta kuptuar këtë, duhet të kthehemi shumë më herët në histori. Pas rënies së Perandorisë Romake, Europa u organizua kryesisht rreth feudalizmit. Ky ishte një sistem ku mbreti zotëronte gjithë tokën dhe ua shpërndante atë lordëve në këmbim të shërbimit ushtarak. Lordët, nga ana e tyre, shfrytëzonin popullsinë fshatare përmes taksave të rënda dhe punës së papaguar. Fshatarët, të njohur si bujkrobër, ishin të lidhur me tokën dhe nuk mund të largoheshin pa lejen e zotërisë. Ky sistem ekonomik shfrytëzues mbështetej nga një strukturë politike po aq shfrytëzuese, ku pushteti për ndryshim qëndronte vetëm në duart e një elite shumë të vogël. Ky rend filloi të tronditej në vitin 1346, kur murtaja bubonike, e njohur si Vdekja e Zezë, u shfaq në Europë përmes rrugëve tregtare nga Azia. Brenda pak vitesh, ajo vrau rreth gjysmën e popullsisë europiane. Humbja masive e jetëve krijoi mungesë të madhe fuqie punëtore, duke rritur ndjeshëm vlerën e punës fshatare. Fshatarët fituan për herë të parë fuqi negociuese, ndërsa lordët, të dëshpëruar për punëtorë, filluan të ofronin kushte më të mira për t'i mbajtur ose për t'i tërhequr ata nga pronat e tjera. Elitat u përpoqën ta ndalonin këtë ndryshim. Në vitin 1351, qeveria angleze miratoi ligje që ndëshkonin fshatarët nëse largoheshin nga toka e zotërisë së tyre, duke synuar të rikthenin pagat dhe detyrimet në nivelet para murtajës. Por këto masa shkaktuan rezistencë të fortë. Kryengritja fshatare e vitit 1381, gjatë së cilës rebelët morën Londrën, tregoi se balanca e pushtetit kishte ndryshuar. Edhe pse kryengritja u shtyp, ligjet nuk u zbatuan më kurrë në të njëjtën mënyrë. Ngjarje të ngjashme ndodhën në të gjithë Evropën Perëndimore, duke krijuar një treg pune më fleksibël edhe më pak shfrytëzues. Ky ndryshim, sado i vogël në fillim, pati pasoja afatgjata. Rritja graduale e pasurisë dhe e fuqisë së klasave të ulëta u dha atyre mundësinë të organizoheshin dhe me kalimin e kohës, të formonin koalicione të gjera shoqërore. Këto koalicione e bënë të pamundur që një elitë e vetme të kapte pushtetin pa u përballur me rezistencë. Përfundimisht, kjo çoi në sigurimin e të drejtave të pronësisë dhe në krijimin e institucioneve më gjithëpërfshirëse, të cilat u bënë themeli i Revolucionit Industrial. Revolucioni Industrial nga ana e tij përshpejtoi rritjen ekonomike dhe përmirësoi standardet e jetesës në mënyrë të paprecedentë. Në Europën Lindore, rruga ishte krejtësisht ndryshe. Fshatarët ishin më të shpërndarë, më pak të organizuar dhe përballë zotërinjve shumë më të fuqishëm. Në vend që të përfitonin nga mungesa e fuqisë punëtore pas vdekjes së zezë, ata u shtypën edhe më shumë. Kjo ndarje themelore mes Perëndimit dhe Lindjes u thellua me shekuj dhe do të luante një rol vendimtar në historinë ekonomike të Rusisë dhe më vonë të Bashkimit Sovjetik. Zhvillimi ekonomik në Europën Perëndimore kishte një kontrast të thellë me atë të Europës Lindore, duke krijuar një ndarje strukturore që do të ndikonte historinë e kontinentit për shekuj me radhë. Ndryshe nga fshatarët perëndimorë, të cilët pas vdekjes së zezë fituan gradualisht më shumë fuqi negociuese dhe hapësirë për organizim, Fshatarët në Europën Lindore ishin më të shpërndarë, jetonin në fshatra të vegjël dhe kishin shumë më pak aftësi për t'u bashkuar kundër elitave. Ndërkohë, të fortët lindorë kontrollonin territore shumë më të mëdha dhe më të centralizuara, duke u dhënë atyre avantazh të madh politik dhe ushtarak. Kur mungesa e fuqisë punëtore, e shkaktuar nga murtaja bubonike, tronditi Europën, reagimi në lindje ishte krejtësisht i kundërt nga ai në perëndim. Në vend që të bënin lëshime, zotërit lindorë shfrytëzuan situatën për të përvetësuar më shumë toka, për të zgjeruar pronat e tyre dhe për të ushtruar një shtypje edhe më të fortë mbi popullsinë fshatare. Për shkak se fshatarët lindorë ishin më pak të organizuar dhe më të dobët politikisht, kryengritjet ose nuk ndodhën fare ose përfunduan në dështime të rënda. Në vend që të fitonin liri të reja, ata humbën edhe ato pak të drejta që kishin pasur më parë. Kjo situatë u përkeqësua edhe më shumë gjatë shekullit të 16, kur kërkesa në Europën Perëndimore për produkte bujqësore si gruri, drithi dhe bagëtia prodhuar në lindje u rrit ndjeshëm. Me rritjen e çmimeve dhe të kërkesës, zotërit lindorë panë një mundësi për të përfituar më shumë dhe, si pasojë, vendosën kontroll edhe më të rreptë mbi fshatarët, duke kërkuar më shumë punë të papaguar dhe duke rritur barrën tatimore. Kështu, hendeku në pasuri, pushtet dhe liri. mes fshatarëve perëndimorë dhe atyre lindorë u zgjerua gjithnjë e më shumë. Kjo ndarje themelore në Europë nuk ishte një fenomen i përkohshëm, por një proces që u thellua brez pas brezi. Në Europën Perëndimore, rritja graduale e fuqisë së klasave të ulëta çoi përfundimisht në rrëzimin e monarkive absolute dhe në krijimin e sistemeve kushtetuese më gjithëpërfshirëse, madje edhe republikave. Në anën tjetër, mbretëritë lindore mbetën pothuajse të pandryshuara ose u bënë edhe më shfrytëzuese, duke ruajtur struktura politike dhe ekonomike që i përjashtonin masat nga pushteti dhe vendimmarrja. Revolucioni Industrial nisi fillimisht në Ishujt Britanikë në mesin e shekullit të 18. Më pas, ai u përhap në Shtetet e Bashkuara dhe më vonë në Europën kontinentale perëndimore. Ai u nxit nga sisteme ligjore më të drejta, nga mbrojtja e pronës private dhe veçanërisht nga të drejtat e pronësisë mbi idetë dhe shpikjet. Për herë të parë, individët kishin sigurinë se mund të përfitonin nga puna e tyre krijuese pa frikën se dikush do t'ua grabiste rezultatet. Kjo solli një shpërthim patentash, shpikjesh dhe procesesh të reja prodhimi, duke rritur ndjeshëm produktivitetin dhe efikasitetin ekonomik. Për herë të parë në histori, rritja ekonomike u bë e qëndrueshme dhe standardet e jetesës filluan të rriteshin në mënyrë të vazhdueshme për një pjesë gjithnjë e më të madhe të popullsisë. Deri në fillim të shekullit të 20, vende si Britania, Franca, Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara kishin ndërtuar baza të fuqishme industriale, duke u shndërruar në qendra ekonomike dhe teknologjike globale. Megjithatë, në Europën Lindore, revolucioni industrial u përball me kundërshtim të fortë nga monarkitë absolute dhe elitat tradicionale, të cilat kishin frikë se ndryshimet ekonomike do të minonin pushtetin e tyre. Shembulli më i qartë i këtij ndryshimi ishte Perandoria Ruse. Në vitin 1850, Rusia përfshinte rreth një të shtatën e gjithë sipërfaqes tokësore të planetit, duke u shtrirë nga Europa Qendrore deri në brigjet e Paqësorit. Megjithatë, pavarësisht përmasave të saj gjigande, ekonomia ruse ishte relativisht e vogël dhe popullsia e saj jetonte në varfëri të thellë. Arsyeja kryesore ishte fakti se Rusia vazhdonte të mbështetej në sistemin feudal të shekullit të 14. Cari kishte pothuajse kontroll absolut mbi popullsinë, ndërsa një klasë e vogël fisnikësh kontrollonte industritë tradicionale dhe shfrytëzonte masat. Elitat ruse kishin frikë nga shkatërrimi krijues që sillte industrializimi, sepse ai do të dobësonte pozitat e tyre dhe do të krijonte një klasë të mesme të aftë për të sfiduar rendin ekzistues. Për këtë arsye, industrializimi u pengua qëllimisht për dekada të tëra. Skllavëria feudale u shfuqizua zyrtarisht në vitin 1861, por në praktikë ajo u zëvendësua me një sistem që ruante shumë nga të njëjtat shtypje dhe ofronte shumë pak përmirësim real në jetën e fshatarëve. Në të njëjtën kohë, Rusia ishte shumë prapa vendeve të tjera në industrinë e rëndë dhe në kapacitetet ushtarake. Para vitit 1853, e gjithë perandoria kishte vetëm një linjë hekurudhore, një tregues i qartë i prapambetjes infrastrukturore. Vetëm pas humbjes poshtëruese në luftën e Krimesë, u kuptua se mungesa e hekurudhave përbënte një kërcënim serioz për sigurinë kombëtare. Deri në vitin 1914, shoqëria ruse ishte e mbushur me pakënaqësi. Kryengritjet shpërthenin vazhdimisht, por dështimet e njëpasnjëshme dhe represioni i ashpër i mbanin masat të shtypura. Situata u përkeqësua edhe më shumë nga paaftësia e carit Nikola II dhe humbja turpëruese kundër Japonisë në vitin 1905. Lufta e parë botërore ishte goditja përfundimtare. Deri në vitin 1917, Rusia ishte në kolaps ekonomik. Popullsia po vuante nga uria dhe ushtria po shpërbëhej. Abdikimi i carit dhe përçarja mes qeverisë së përkohshme dhe bolshevikëve çoi në një luftë civile shkatërrimtare. Në fund, komunistët, nën udhëheqjen e Leninit, morën pushtetin dhe krijuan Bashkimin Sovjetik, duke hapur një kapitull të ri, por po aq të ndërlikuar, në historinë ekonomike të Rusisë. Industrializimi sovjetik dhe planet pesëvjeçare të Stalinit shënuan një nga eksperimentet më të mëdha ekonomike të shekullit të 20, të ndërtuar mbi idenë se një shtet mund të komandojë të gjithë prodhimin dhe ta drejtojë shoqërinë drejt modernizimit me shpejtësi të jashtëzakonshme. Në vitin 1924, Lenini vdiq pas një goditje në tru. Dhe pas një lufte të brendshme për pushtet, Stalini doli si figura dominuese e Partisë Komuniste. Ai trashëgoi një vend të rraskapitur nga lufta civile dhe prapambetja industriale, por edhe një strukturë politike, ku vendimet ekonomike mund të imponoheshin pa kundërshtim real. Në vitin 1928, Stalini nisi planin e parë pesëvjeçar dhe e ktheu ekonominë në një sistem të plotë komandimi nga lart. Prodhimi u nacionalizua sërish, tregu u zëvendësua nga urdhrat shtetërorë dhe çdo element i ekonomisë u bë pjesë e një mekanizmi të centralizuar. Në këtë realitet të ri, nuk flitej më për vendime sipas kërkesës së konsumatorëve, konkurrencës apo fitimit. Qeveria vendoste se çfarë do të prodhohej, sa do të prodhohej, ku do të shpërndahej, sa punëtorë do të punonin në secilën ndërmarrje, çfarë inputesh do të merrte çdo fabrikë, madje edhe sa do të kushtonte çdo mall. Byroja politike dhe rrethi i ngushtë i zyrtarëve më të lartë përcaktonin drejtimin strategjik, cilat industri do të rriteshin, cilat rajone do të zhvilloheshin dhe cilat prioritete kombëtare do të kishin përparësi. Pastaj, përmes një sërë agjencish shtetërore, ky drejtim kthehej në plane të imta, tabela, kuota dhe objektiva. Pasi zhvilloheshin negociata formale me drejtuesit e fermave dhe fabrikave, plani pesëvjeçar miratohej si ligj dhe shndërrohej në detyrim. Nisma kryesore e Stalinit Ishte zgjerimi radikal i industrisë së rëndë, çeliku, qymyri, energjia, makineritë dhe prodhimi ushtarak. Ai e shihte këtë si kushtin themelor për mbijetesën e shtetit sovjetik, sepse frika e tij më e madhe ishte një luftë e re, ku një Bashkim Sovjetik i prapambetur do të shtypej nga fuqitë industriale të Europës. Në vitin 1931, në një fjalim që do të bëhej i famshëm për tonin e tij kërcënues dhe për saktësinë e parashikimit, Stalini deklaroi se vendi ishte 50 ose 100 vjet pas vendeve të përparuara dhe se duhej ta mbushte këtë hendek brenda 10 vjetësh, përndryshe do të shkatërrohej. 10 vjet më vonë, Gjermania naziste nisi pushtimin tokësor më të madh në histori drejt Bashkimit Sovjetik, një fakt që në retrospektivë e forcon bindjen se udhëheqja sovjetike e lidhte industrializimin drejtpërdrejt me sigurinë kombëtare. Por pyetja kryesore ishte, si do të financohej ky industrializim i shpejtë? Stalini vendosi që barra do të binte mbi bujqësinë. Në vitin 1928, rreth 85% e popullsisë ishte ende rurale, e shpërndarë në fshatra dhe komuna të vogla, me metoda pune tradicionale dhe me produktivitet të ulët. Taksimi i këtyre komuniteteve ishte i vështirë dhe jo efikas, ndërsa shteti kishte nevojë për ushqim për qytetet dhe për teprica që mund të ktheheshin në kapital industrial. Zgjedhja e Stalinit ishte kolektivizimi, detyrimi i fermerëve fshatarë të bashkoheshin në ferma shtetërore ose komunale, ku qindra apo mijëra njerëz do të punonin në mënyrë të organizuar, nën mbikëqyrjen e shtetit. Kolektivizimi e bëri më të lehtë konfiskimin e drithit dhe rishpërndarjen e ushqimit drejt qyteteve, duke ushqyer punëtorët industrialë dhe duke mbështetur prioritetin e industrisë së rëndë. Por kostoja njerëzore ishte katastrofike. Ky proces lidhet me vdekjen e afërsisht 12 milionë njerëzve, si rezultat i urisë, represionit, zhvendosjeve dhe përplasjeve të dhunshme që shoqëruan imponimin e tij. Përveç tragjedisë, kolektivizimi krijoi edhe një problem strukturor që do ta ndiqte Bashkimin Sovjetik gjatë gjithë historisë së tij, mungesën e stimujve në prodhim. Nëse prodhimi i fermerit nuk kishte lidhje me aq sa paguhej, motivimi për të rritur rendimentin binte. Kështu, edhe pse shteti mund të kontrollonte ushqimin, bujqësia mbetej shpesh jo efikase dhe e paqëndrueshme, duke u shndërruar në një hallkë të dobët të sistemit. Problemi i stimujve nuk ishte vetëm në bujqësi. Në një shoqëri kapitaliste, punëtori mund të ndërrojë vendin e punës dhe të shkojë atje ku paguhet më mirë. Nëse punon më fort, më gjatë ose më zgjuar, ai rrit vlerën e tij për punëdhënësin dhe shpërblehej. Sepse punëdhënësi ka interes ta mbajë dhe ta motivojë. Në ekonominë sovjetike, pagat ishin pothuajse gjithmonë të fiksuara, lëvizshmëria e punës ishte e kufizuar dhe shpërblimi për performancë ishte i dobët. Edhe kur u provuan forma të caktuara të bonuseve, ato shpesh humbnin kuptimin praktik, sepse çmimet ishin të fiksuara dhe mallrat e konsumit ishin të pakta. Në një ekonomi ku prodhimi dhe çmimet nuk lidhen përmes kërkesës dhe ofertës, kërkesa për mallra me çmime të ulëta bëhet më e madhe se prodhimi real. çka sjell boshatisje të vazhdueshme të rafteve dhe mungesa të shpeshta. Megjithatë, pavarësisht këtyre dobësive, ekonomia sovjetike u rrit me ritme të forta midis 1928-ës dhe 1940-ës, me rreth 5.8% në vit. Pothuajse duke u dyfishuar në një periudhë kur ekonomitë perëndimore shpesh stagnonin. Kjo rritje u arrit jo domosdoshmërisht duke bërë çdo punëtor shumë produktiv, por duke rritur në mënyrë masive inputet. Duke zhvendosur miliona fshatarë nga bujqësia jo efikase drejt industrisë së rëndë dhe ndërtimit, duke ndërtuar fabrika të reja, duke shtuar punëtorë dhe duke rritur kapacitetet prodhuese. Kur synimi ishte më shumë çelik, përgjigja ishte e thjeshtë. Më shumë fabrika çeliku, më shumë hekur, më shumë punëtorë. Por cilësia e kësaj rritje ishte problematike. Kjo shihej qartë në sjelljen e menaxherëve të ndërmarrjeve, të cilët drejtonin fabrikat dhe fermat. Kur hartohej një plan pesëvjeçar, një fazë përfshinte negocimin e inputeve të nevojshme për kuotat e prodhimit. Meqenëse matja e suksesit bëhej kryesisht me arritjen e objektivit, menaxherët nuk kishin interes të kursenin apo të ishin efikas në kosto. Përkundrazi, ata kërkonin sa më shumë inpute, sepse më shumë materiale dhe më shumë punëtorë i rrisin shanset për të përmbushur kuotën. Kur planifikuesit kërkonin rritje të prodhimit me të njëjtat inpute, u krijua një lojë tjetër. Menaxherët shpesh e mbanin prodhimin pak mbi objektiv për të marrë bonus, por jo shumë më lart, sepse një tejkalim i madh do të kthehej në objektiv më të lartë për vitin tjetër, duke e bërë të ardhmen më të vështirë. Kjo logjikë prodhoi edhe një problem tjetër, fryrjen e numrit të punëtorëve. Për shkak të zinxhirit të furnizimit të pasigurt, shpesh kishte periudha ku punëtorët nuk kishin mjaft materiale për të punuar, por kur furnizimet vinin, nevojitej shumë fuqi punëtore për të shtyrë kuotat brenda afatit. Prandaj menaxherët kërkonin gjithmonë punëtorë të tepërt dhe rrallë i largonin, sidomos sepse puna ishte e garantuar ligjërisht. Në shumë raste, një fabrikë sovjetike mund të kishte deri në dyfishin e punëtorëve të një fabrike të ngjashme në SHBA. Kështu, papunësia zero ishte më shumë rezultat i ligjit dhe i joefikasiteteve, sesa shenjë e një produktiviteti superior. Madje, edhe kur fabrikat merrnin pajisje të reja që do t'i bënin më produktive në afat të gjatë, ato shpesh mbeteshin të pashfrytëzuara. Integrimi kërkonte kohë, ritrajnim dhe riorganizim të linjës së prodhimit, gjë që rrezikonte kuotat e atij viti. Meqenëse menaxheri nuk përfitonte realisht nga rritja e produktivitetit, por mund të ndëshkohej nëse dështonte në objektiva, zgjedhja më e sigurt ishte të mos ndryshonte asgjë. Kështu rritja ekzistonte, po inovacioni dhe produktiviteti i brendshëm për person shpesh mbeteshin të kufizuara, duke e bërë sistemin të fortë në mobilizim, por të dobët në efikasitet afatgjatë. Ai nuk do të përfitonte nga ndryshimi dhe, për më tepër, do të rrezikonte të mos i arrinte objektivat e prodhimit për atë vit, sepse duhej kohë për të ritrajnuar punëtorët dhe për ta futur pajisjen e re në linjën e prodhimit. Prandaj, rritja e produktivitetit në shumë raste mbetej e ngadalshme dhe e frenuar. Këto probleme me stimujt nuk ishin thjesht çështje vullneti apo disipline. Ato rridhnin nga një mangësi shumë më thelbësore, mungesa e informacionit. Kur përpiqesh të planifikosh tërësisht ekonominë e një shteti të industrializuar, për ta drejtuar atë me efikasitet të ngjashëm me një ekonomi tregu, Të duhet informacion i plotë dhe i saktë për pothuajse gjithçka. Nevojat reale të konsumatorëve, kostot, rezervat, cilësinë, vonesat, kërkesën lokale, kapacitetin e çdo fabrike, problemet e zinxhirëve të furnizimit dhe mijëra sinjale të tjera që në treg normalisht dalin vetë përmes çmimeve dhe konkurrencës. Planifikuesit sovjetikë nuk e kishin këtë pamje të plotë. Për këtë arsye, industri joefikase, të kushtueshme dhe shpesh shpërdoruese vazhdonin të mbijetonin, sepse sistemi nuk arrinte t'i korrigjonte me shpejtësi dhe stimujt nuk mund të përdoreshin si duhet për të rritur efikasitetin. Megjithatë, dështimi i fundit dhe ndoshta më vendimtari ishte mungesa e inovacionit. Në ekonomitë kapitaliste, që nga momenti kur u vendosën dhe u mbrojtën të drejtat e pronësisë, u krijua një motivim më i fortë për të shpikur. Një ide mund të patentohej, të kthehej në biznes dhe të sillte fitim. Inovacioni u bë mënyrë për të ngjitur shkallët ekonomike dhe për të fituar avantazh ndaj të tjerëve. Në Bashkimin Sovjetik, ku pagat ishin të fiksuara, ku kishte pak larmi mallash për t'u blerë dhe ku çdo lëvizje e gabuar mund të sillte telashe, mungonte ky motivim i natyrshëm. Rreziku ishte i madh, shpërblimi i vogël, ndërsa përfitimi personal shpesh shihej me dyshim. Si rezultat, inovacioni organik ishte i dobët dhe pa inovacion të brendshëm, rritja afatgjatë në një ekonomi të zhvilluar bëhet e vështirë. Për të kompensuar, Bashkimi Sovjetik u përpoq të importonte inovacionin duke blerë makineri të avancuara nga jashtë për t'i përdorur ose për t'i kopjuar. Një shembull domethënës ishte kontraktimi i kompanisë Fiat për të ndërtuar një fabrikë moderne për makinën e popullit. Por këto marrëveshje kushtonin shumë dhe varësia nga Perëndimi ishte diçka që udhëheqja sovjetike e urrente, sidomos kur bëhej fjalë për teknologjinë dhe dijen. Këto kosto u shtuan edhe më shumë nga një sektor bujqësor joefikas, i cili shpesh detyronte importime masive ushqimi. Për një periudhë, Bashkimi Sovjetik arriti ta zbusë presionin financiar falë një avantazhi të madh, burimeve natyrore, veçanërisht naftës. Kur çmimet e naftës u rritën fort në vitet 1970, eksportet e naftës kompensonin një pjesë të mirë të faturës së importit. Por më pas, kur rezervat në Rusinë Perëndimore nisën të shteronin dhe çmimet u kthyen në nivele më normale, kostot u rritën sërish dhe ekonomia filloi të ngecte. Në të njëjtën kohë, u mbyll edhe burimi kryesor i rritjes së shpejtë sovjetike, rritja e inputeve. Në dekadat e mëparshme, shteti kishte fituar shumë, thjesht duke zhvendosur popullsinë nga sektorë me produktivitet të ulët në sektorë më produktivë. Por kur shumica e kësaj zhvendosje u krye, nuk ishte më ku të shtohej rritja me të njëjtën metodë. Rritja ra në rreth 2%, më e ulët se ajo e Perëndimit të zhvilluar. Fitimet më të mëdha filluan të vinin vetëm nga alokimi i kapitalit drejt ushtrisë, por kjo nuk mjaftoi dhe hendeku me ekonomitë e NATO-s u zgjerua përsëri. Ndërsa rritja që më parë i mbante qytetarët të qetë, pavarësisht mungesës së lirive, filloi të venitej, sistemi hyri në një rrugë stagnimi që u bë gjithnjë e më e pakthyeshme. Farat e këtij kolapsi ishin mbjellë qysh në fillim. Bolshevikët nuk ishin një koalicion i gjerë shoqëror, ndaj pushteti i tyre mbeti i pakontrolluar dhe u shndërrua në një elitë të re shfrytëzuese. Kur erdhi koha për reforma që do të hapnin rrugë për inovacionin dhe rritje produktiviteti, ato nuk u lejuan, sepse do të rrezikonin pushtetin dhe privilegjet e atyre në krye. Kur Mihail Gorbaçovi nisi reforma të vërteta demokratike, ishte tepër vonë. Ekonomia tashmë ishte e brishtë, sistemi politik po çahej, dhe sapo u lirua një pjesë e kontrollit, struktura u shemb. Në fund, historia e Bashkimit Sovjetik ishte historia e ekonomisë së tij, një rritje e shpejtë, mbresëlënëse, por e paqëndrueshme, e mbushur me joefikasitete dhe e ndërtuar më shumë për ruajtjen e pushtetit sesa për rritjen e mirëqenies së njerëzve.